Avioni shkarkon karburantin në fluturim prej problemeve teknike, 60 persona të plagosur në një shkollë. Së paku, 60 persona kanë mbetur të plagosur me styre mbi 20 fëmijë, pasi një avion i cili shfaqi probleme mekanike u detyrua që të shkarkoj një pjesë të karburantit në një zonë të banuar në periferi të Los Angeles, SBA. Që të gjithë të plagosurit e incidentit të kësaj të martë ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Mësohet se pjesa më e madhe tyre kanë pësuar irritime kryesisht në sy. Plagosja ndodhi pasi shkarkimi karburantit ndodhi në zonën e lojrave të një shkolle fillore. Avioni ishte nisur nga aeroporti ndërkombëtar i Los Angelesit drejt Shanghai, por prej defektit u detyrua që të kthehej pas.